Disa drejtuesve të policisë u janë prerë prej kohësh urdhër arrestet pas dëshmive të Nureddin Tumanit dhe pas daljes të komunikimet Sky ECC si të përfshirë në lidhje me trafikant, vrasës e kontrabandist dhe shërbime në mbrojtje të tyre deri me dekonspirim aksionesh. Një prej kryepolicëve me dosje të tillë të zezë është Nejtan Albati, drejtori përgjithshëm i policisë kriminale, urdhër arresti për të cilin prej 3 muajsh qëndron në sirtarët e SPAK. Ky është informacion konfidencial i marr nga burime brenda SPAK, u thuhet se në fillim të gushtit 2020 24, ishte firmosur urdhër arrestimi për Nejtan Albatin, mbështetur në prova për lidhjet e tij me eksponente grupe kriminale edhe me lidhje familjare, të cilëve u ka kryer shërbime favorizuese. Me këto prova, prokurorët të SPAK e agjentë të BKH kanë krijuar dosjen për paraprake hetimore qysh në muajin nëntor 2022, ndërsa në muajin gusht 2024 e proceduan me urdhër arresti. Për këtë urdhër arresti, prefekt procedure, ka qenë Nejtan Albati është drejtues i lartë policie, paraprakisht u vu në dënim me shkresë zyrtare ministri Ervin Hoxha, që kishte një javë në detyrë, dhe drejtori Rrumbullaku si autoritet vartësie. Pasi prej tyre u informua dhe kryeministri Edi Rama, SPAK e anuloi urdhër arrestin për kryepolicin Nejtan Albati, duke e kyçur në sirtarin e vendimeve për ata që nuk do preken. Fakti që ministri Ervin Hoxha kishte dieni zyrtare për urdhër arrestin e Nejtan Albatit, por e pranoi në garën për drejtor policie dhe përzgjodhi për 5 kandidatët final me figurë të pastër, krijon bindje se ai është hequr nga lista e kryepolicëve që duhet përballen me drejtsin. Përse SPAK anuloi vendimin për arrestimin e kryepolicit Nejtan Albati, megjithse dosja për të është mbushur me prova dhe ju bë procedimi penal e ju firmos kërkesa arresti, është shumë e rëndë për imazhin dhe integritetin e SPAK. Nëse është i vërtetë informacioni i dal nga burime brenda BKE SPAK se për anulimin e arrestimit të kryepolicit Nejtan Albati janë për lobime nga qarqet të larta politike. Uroj mos jetë e vërtetë të mos ketë lidhje as me fshirjen e emrit të Olsi Ramos nga dosja Xhibraka, kur Albati ishte drejtor policie në Elbasan, por fakti që pasi u informua Babloku, urdhër arresti nuk u dërgua në gjykatën e posaçme, krijon përshtypjen se ka ndikim i cili në çfarëdo formë qoftë duhet verifikuar nga Altin Dumani, nëse ky është pjesë e këtij favori. Faktet për paprekshmërinë e kryepolicit Nejtan Albati, imbiquajtur daja i bandave, janë dhënë me raportet e AMP, DSIK, prokurorisë, shishe SPAK, dërguar komisionit të vetingut me vlerësimet figure pastër, e kaloi vetingun më 20 shkur 2024, kur faktikisht më 25 nëntor 2003, kur ishte drejtori policisë Vlorë, Nejtan Albati u përjashtua përgjithnjë nga policia e shtetit, pasi nga shish, antitrafiku, policia e antikrimit dhe SHÇBA u vërtetua se kishte lidhje me vrasës dhe trafikant droge. Në relacionin e vetingut thuhet se Nejtan Albati nuk ka njohje, kontakte e lidhje familjare me persona të botës së krimit, kur për këto lidhje ai u përjashtua nga policia, ndërsa mbesa e tij është gruaja e Florence Çapjas në kërkim nga SPAK e policia kriminale që drejton Albati. Kujtojmë se më 16 mars 2021, prokurori Ridvan Sukaj i çoi policisë Elbasanit urdhër arrestin e Florence Çapjas, por zëvendës drejtori Albert Nushi nuk e ekzekutoi atë ditë dhe njoftoi mikun Nejtan Albati për arrestimin e dhëndrit, i cili iku në Dubai bashkë me gruan dhe vajzën. Ndërsa sipas tabulateve të telefonit e dosjes Sky ECC, drejtori i policisë kriminale Nejtan Albati ka dalë në shumë kontakte me eksponentë të krimit organizuar, me styre me Ben Qimen e Fierit, Trifonin e Bana King, me Talo Çelën, Çopjat, Dhëndrin Çapjan, Elbasanet të tjerë. Me ta, u rilidh pas muajit tetor 2013, kur u rikthye drejtues policie në Elbasan, Berat, Tiranë, Durrës e prej 1 gushti 2022, drejtor departamenti i policisë kriminale.